Babagjyshi online i Megatek na solli shumë emocione të bukura këtë dhjetor. Mira fëmijë në të gjithë Shqipërinë shkruan letër babagjyshit dhe morën dhurata prej tij. Disa i ndoqën me kameran tonë çdo ditë e të tjerë postuan në rrjetet sociale. Shumë faleminderit Megatek. Faleminderit Megatek. Faleminderit babagjyshi për këtë vulatën. Faleminderit babagjyshi Megatek. Faleminderit Megatek. Faleminderit Megatek dhe Gëzuar festat. Faleminderit babagjysh. Faleminderit Megatek. Në mbyllje të kësaj iniciative të bukur të Megatek, presidenti i kompanisë zoti Dionis Teqa dha një mesazh urimi për të gjithë. 2020 ishte një vit me situata të reja për secili nga ne. Pandemia na vendosi në kushtet e një realiteti të cilin nuk e kishim menduar më parë. Në biznes, ne jemi mësuar të përballemi me të papritura dhe kriza, sikurse dhe me suksese e shanse. Por për njerëzit e thjeshtë, përshtatja me këtë situatë të re nuk është e lehtë. Gjatë këtij viti kemi parë ankth, pasiguri dhe stres më shumë se ndonjëherë. Për këtë, ne në Megatek vendosëm që të sjellim momente gëzimi te mijëra familje përmes dhuratave që shpërndam tek fëmijët deri në 7 vjeç, të ndihmuar edhe nga platforma Shkruaj babagjyshit online. Prej më shumë se 7 vite, Megatek ka investuar në zhvillimin e departamentit të shitjeve online. Ky investim ndonse në vitin 2014 duke i parakoshëm, na bëri të përshtatemi menjëherë me situatën e pandemisë, duke i shërbyer klientëve tanë përmes internetit. Dhjetëra mijëra dhurata të shpërndara për letërshkruesit në platformën Shkruaj babagjyshit online në www.megateksa.com ishte diçka që na dha dhe neve gëzim gjatë muajit dhjetor, duke prekur gjithashtu ndjeshmërinë e audiencës çdo ditë në programin televiziv të Rudina Magjistari, në televizionin Klan dhe në mediat tona sociale. Jemi të surprizuar për mijëra letrat e marra online. Janë një numër jashtëzakonisht i madh njerëzish që na kanë shkruar, numër i cili tekaloi pritshmëritë tona, duke na treguar se Shqipëria është plotësisht gati në përdorimin e platformave online, të ngjashme me ato që përdoren edhe në shitjet online, nga momenti i bërjes së porosis tek marrja e saj. Gëzimi që shpërndam për disa dhjetëra mijëra fëmijë të Shqipërisë le të jetë nisja me këmbë të mbar edhe viti 2021. Nga Megatek uroj vit të ri të mbar dhe të shëndetshëm për të gjithë. Gëzuar.